Zona dhe zëtri, mirë mrama dhe mirë së ju gjejmë sonte në natën e qefe qefe kjo dynja, dita djele, ora 21, radio televizioni 21 si gjithë. Unë ju dëshiroj të kaloni sonte qaste sa më të bukura, me muzikë
me valle, me biseda, me kujtime, pse jo edhe me biseda për të ardhmen e muzikës, të cilën sonte do ta prezantoj një ansambël kulturo-artistik, i cili ansambël fillimisht ka qenë shoqëri kulturo-artistike me një përvojë apo me një gjatësi prej 57 viteve, 1965-ën është formuar shoqëria kulturo-artistike Bajram Curri, të cilët ne sonte i kemi prezant, duke u nisë nga pjesa menaxhimit, nga pjesa e valleve, nga pjesa e këngës, edhe të menaxherit, pse jo. Prandaj, me një respekt të madh për ansamblin kulturo-artistik i cili në vitin 2016, domethënë ka ndryshuar emrin nga shoqëria kulturo-artistike, ka ndonë në ansambël, sepse më të vërtet e ka përfaqësuar me dinitet në këtë rast komunën e Prishtinës, Kosovën përgjithësi edhe kulturën shqiptare, pse jo. Po them komunën e Prishtinës sepse Prishtina si kryeqytet i ka pas ansamblet shtetënore, mirë po komunale, sigurisht që është ansambli kulturo-artistik Bajram Curri nuk e ka pas, dhe një herë ky ansambël ja ka plotësuar zbrastit asaj kohe kur kultura shqiptare ka marrë hovin në kushte shumë të vështira, kush ka qenë prezent edhe në jetë në atë kohë, sigurisht që e din në për çfarë vështirësi ka mujtë me kalu një ansambël apo një shoqëri kulturo-artistike. Andaj, unë me një kënaqësi për që të mos ta zgjas më tepër për prezentimin, kisha pas dëshirë të filloj me prezentimin e mysafirëve që sonte i kemi prezent. Në anën e majtë, jemi përkujdes mi pas atë pjesën menaxhuese, ndërsa në anën e djathtë solistët dhe këngëtarët që përkujdesen për ansamblin kulturo-artistik Bajram Curri. Me një respekt të veçantë kisha pas dëshirë të përshëndes kryetarin e ansamblit Bajram Curri, zotrin Nureddin Bishin, të uroj mirëseardhjen e çefe çefe kjo dynjë. Faleminderit sa përshëndetje ju. Faleminderit profesorin. Faleminderit shumë. Kemi prezente një antare me shumë përvojë. Ajo sonte është Drenushe Haklaj, e cila ka qenë përgjegjëse për seksionin dramatik nga vitet 1983 deri në vitin 1990, nëse nuk jam gabim. Mirëmbrëma zonja Drenushe dhe mirë se keni ardhur. Mirë se u gjen. Faleminderit shumë. Për të kalu të menaxheri i ansamblit kulturo-artistik Bajram Curri, të zotri Emin Sahiti. Mirëmbrëma zotri Emin. Mirëmbrëma, faleminderit për procesin. Mirë se u gjetëm. Në anën tjetër kemi drejtorin e ansamblit, ai është Arsim Sfishta. Mirëmbrëma Arsim, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se gjetëm, faleminderit. Po ashtu kemi një zonjë që ka qenë edhe një herë një çefe çefe kjo dynjë, sonte vjen për herë në dytë duke prezantuar seksionin e koreografisë apo të valleve, koreografin e njohur Suzana Drenicën. Mirëmbrëma zonja Suzana. Këngëtarin e ansamblit kulturo-artistik Bajram Curri e kemi sonte prezant zotri Ahmet Selmanin, i dëshiroj mirëseardhje. Mirëmbrëma zotri Ahmet. Dhe në fund udhëhecin e kësaj orkestre që është një mbrapa meje të mrekullueshme, udhëhecin artistik të ansamblit Bajram Curri e kemi zotri Avdyl Babatincën, të cilit i dëshiroj mirëseardhje në çeve çeve këtë dinjë. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. Faleminderit për pjesëmarrjen e juaj sigurisht. Dhe këta burrat për mas që po i shihni, këta e majnë barën kryesore në ansambël, duke na argëtuar neve sonte me tingujt të bukur, edhe çiftelisë, edhe të gitarës, pse jo edhe defit. Mirëmbrëma, mirë se keni ardhur. Zonja dhe zotri, e kemi dokumentarin, të cilin dokumentar gjithmonë redaksia muzikës nën përkujdesin e zonjës Edita Rama dhe zonjës Edona Gjonbalaj e përgatisin me shumë kujdes dhe ne pasi që ta shohim dokumentarin, kthehemi prapë me bisedën e mysafirëve tanë. Disa dekada me radhë, shoqëria kulturo-artistike Bajram Curri përfaqësoi qytetin e Prishtinës duke kultivuar dhe ruajtur traditën, këngët dhe vallet popullore shqiptare. Shoqëria kulturo-artistike Bajram Curri u themelua në vitin 1965 me iniciativën e entuziastëve dhe dashamirësve të këngëve dhe valleve shqipe.
Gjeladin Salihu, Riza Bityqi, Sherine Morina, Avdush Raqi, Zenel Tufa, Osman Kastrati, Nëgjmedin Shehu dhe Sedat Kuqi. Fillimisht, shoqëria funksiononte me ansamblin e çiftelive dhe solistëve, ndërsa më vonë u pasurua me seksionin e folklorit, orkestrës popullore, valeve dhe artit dramatik, përfshir grupin e humoristëve dhe recituesve. Ajo që lindi nga iniciativa artdashëse e një grupi të rinjsh, shpejt u bë ansambli që do të mbledh talent të shumtë dhe emra të njohur për ne. Në listën e gjatë të atyre që kontribuan në këtë ansambël janë instrumentist, këngëtar, humorist dhe recitues të shkëlqyeshëm si Esat Bicuri, Riza Bityqi, Ismet Bogujevci, Rasim Thaqi, Ibrahim Krajkova, Esat Majuni, Gjavit Sadiku, Naima Bazi, Mihrie Braha, Shaqir Cervadiku, Mahmud Ferati, Merita Spahiu, Lule Bajra, Nazife Bunjaku, Agron Bajrami, Dem Fetaj, Demi Bërdemaj, Hasan Mekulli, Fazli Syla, Nëgjmedin Syla, Fanushe Ahmeti, e shumë më shumë të tjerë. Dhjetëvjeçari i pari shoqërisë Bajram Curi ishte jashtëzakonisht i suksesshëm. Ata shpejt u bën një ndër shoqëritë kulturo-artistike më të mira në Kosovë atë kohë, u prezantuan gjithandej nëpër Kosovë, ish Jugosllavi, por edhe jashtë vendit. Pavarësisht kushteve të vështira, jo vetëm ekonomike, por edhe politike, puna vazhdoi dhe ata dhan kontributin e tyre për pjesën që u takonte në shoqërinë tonë. Ruajtën dhe kultivuan këngën dhe vallën shqipe, transmetuan dhe pasuruan jetën kulturore në vend. Pas përfundimit të luftës së Kosovës, shoqëria kulturo-artistike Bajram Curi vazhdoi punën. Pati shumë koncerte, pjesëmarrje në festivale, incizime, promovime dhe aktivitete tjera kulturore. Në mbledhjen e kuvendit të shoqërisë Bajram Curi, në vitin 2016 u propozua dhe u vendos që ansambli Bajram Curi të quhet ansambli kulturo-artistik dhe jo shoqëri kulturo-artistike. Aktualisht, ansambli Bajram Curi numëron rreth 100 antar aktiv dhe mbi 3.000 antar të cilët kontribuan në periudha të ndryshme kohore. Numëron qindra koncerte të këngëve dhe valëve dhe paraqitje të grupit dramatik në Kosovë, rajon dhe në botë. Ansambli me krenari ka prezantuar edhe qindra këngë valle originale, të kompozuara dhe të interpretuara nga antarët e ansamblit, të cilat në kohra të ndryshme janë regjistruar dhe ruajtur në formate mediume të ndryshme. Veprimtaria e ansamblit Bajram Curi tani shënon 57 vjet. Suksesi dhe misioni i saj vazhdon. Ndërkohë, përmendën gjithmonë ata që ndërtuan dhe rritën ndër dekada, aktivist dashamirës të artit dhe posaçërisht artist të shumë të këngës dhe vallës sonë popullore. Zonja dhe zotri, pas dokumentarit që e përcjellëm, e patë edhe vetë se edhe ndëgjut faktikisht se çfarë emra kanë defilu në ansamblin kulturo-artistik Bajram Curi. Emra të dëshmum, emra vull të këngës shqipe, si në Kosovë, po ashtu edhe në mbarë troje shqiptare. Prandaj me një respekt të madh sonte, unë kisha pas dëshirë të filloj bisedën me kryetarin e ansamblit kulturo-artistik Bajram Curi, me zotrin Nureddin Ibishin. Mirëmbrëma zotrin Nureddin dhe mirë se erdhe edhe një herë. Mirëmbrëma Visa, faleminderit shumë për ftesën. Zëtëri Nureddin, si kryetari ansamblit, a e merë ma tepër si përgjegjësi apo si privilegj këtë thirrje?
Thom, bëj dyat. Se kur e merr një detyrë, thamë ashtu një pozitë, atëherë normal që ki obligim, një po dhe përmorë privilegjë duke pas parasysh një traditë gjatë, të ansamblit bëja mësuri, një emra që ka dhonë bëja mësuri, jo vetëm në sferën muzikës, po edhe të veprimit patriotik, kombëtare, edhe dëshmorë të ushtrisë qendrore të Kosovës, edhe luftarë, edhe veprimtarë të njohur, edhe intelektualë, kështu që kjo më bën më privilegjon të jam vetë mandatin e dytë të ansamblit. Obligim është edhe në aspektin tjetër se ne jemi si ansambl amator të Visarës, dhe fort mirë me si funksionon çka ballafaqohemi gjitha këto në aspektin financiar edhe të aspektin e hapësirave ku duhet këtë sot performojnë edhe orkestri edhe valltarët edhe pjesa tjetër funksionale të marsuar. Gati 100 anëtar, gati 100 anëtar. Pra, po 100 anëtar vështirë edhe normal kanë një herë edhe hasëm në jo bashkë mirë përcim, edhe të nivej lokal edhe qëndror për këtë ato, po përgjithësirë ato do të publiku të adin që në kombinën këto obligime nuk është letë. Ansambli një kohë ka qenë pak, them kështu, disa vite, pak vite pa uzë, atëherë ne prapë një iniciativë mobilizuam pra, me këtë këta që ka ishin në ansambl, edhe thamë për janisëm tash një epoke të re kështu edhe realisht kemi arritur shumë edhe kohës fundit dhe kemi arritur të rrim këmbëmi kështu edhe zakonisht ku shkojmë festivale aty jem në kreun bra, e atyre minjohjeve apo ato shpërblime që ndanë për gjitha ansamblet ke pas dhe jenë të marën pjesë edhe në pra, jo vetëm Kosovë, po edhe në Trovegjë Shqiptare edhe në rajon në Evropë, i miftuar edhe në Belgjiku, kemi defiluar në ka marrë pjesë këtë ansamblet kombëtare të folklorit, edhe tash e kemi thesën e rregullt atje, më ndimë marrën pjesë edhe jashtë në kontinente tjera, por patkesisht problemi edhe i vizave, edhe financiare, udhëtimit, këtë kjo bënë që, po realisht, them, po ansambli e mban vetën, unë më falënderoj prapë gjithë këtyre, edhe ansamblit, edhe vetë menaxhmentit, valltarëve grupit artistik, pra ne ende se kemi funksionalizuar tash grupin e dramës, e tristalit e ato, por me kodet i bojmë. Sigurisht. Zotri Nureddin, po e dim vetë jemi, që më thonë, dëshmitar, që jeta është komercializu, përgjithsi. E për me egzistu një ansambl si Bajam Curri, sigurisht që përmenda që vynë entuziasmi edhe i pjesëmarrësve. Do më thonë, nëse nuk e ki entuziasmin e këngëtarëve, të instrumentalistave, besa dhe të udhëhecit artistik, është ma vështirë me funksionu në ditën e sotit, parasysh që gjithë shka u bo komerciale. Mas shumë të përdu me ditë, ku hasin pengesa për shemëll? A hasin pengesa kur keni me bu organizime mrena, apo hasin pengesa kur keni me dalë jashtë? Po problemi është të ligjit për sponsorizim, e dini fort mirë, a i ligjit dhe ende nuk u bo funksional, kuptimin e asaj, mu përplasjes me Ministrinë e Financave, rreftatime, si do të inkorporohen ato, atë më kujtohë, kam qenë deputet, kur kemi votu këtë ligjë, por ende aji nuk u realizuhe plëtsisht. Edhe problemi për linë që ne performimi i ansamblit, vetëm brena soazave, qoftë të shtetit Kosovës, apo edhe në rajon gati po kriot një monotoni, do në zëre koncertet, do në këto, ku përshkojmë na, jënë bo gati përdishmëri. Intensa e krejtë tyre edhe orkestrit, por edhe e valtarë për është të shkojnë pak më largë, shkojnë në Evropë, shkojnë në vendet tjera. Edhe aty hasët mirëte, nuk është qështja vetëm e dhone vizave që është problem vete, por është e finansa. Këta është kërë të fillojmë me elaboru, na nuk jemë trupi vogël, nuk jemë vetëm, them, orkestri me solista, po u thonë edhe grupi valtarëve. Ajo pak me njëherë kryon një trupë kështu të me numërët malë. Një ekstra shpenzim. Një ekstra shpenzim. Një ekstra problem. Kërja prezentuem që në nivellit komunal, më në Prishtinës, se dhe mështë mandatet e kalurat të qofrin të harurat, që fara se nësë në kanë morë parasysh, por dhe në këtë salë me shpresoj që do të gjejmë mirë koptim në qeverisin e rritë të komunës. Mirë po, edhe nivellin që ndërë ke pas probleme që shpeshna kanë dështuë për kunder asoj që kemë konfirmua atë, po nga njerë edhe vizat, më kujtohet për Suedi, këtë e bon organizimin edhe ato, ishte këtë kati, edhe onën e regullume edhe qërëtjën
e financave, mi po nuk ta dhan vizat. Edhe ajo dërsa, ajo tash një dëshpërim është ajo, një fortë tritje me plot elan, me dëshirë për të udhëtuar, edhe plus atje aranxhime që ai kishëm, jo vetëm në qytet, por në shumë vende dështuan, kështu që realisht kjo është. Pra, keq thua bën diplomatik vete çështja e një financimi, them, të vazhdueshëm që kishte me bëjë ansamblin të rimkëmbur, them ashtu. Edhe çfarë kur drejtohemi ne me kërkesa qoftë ministrisë, pra do të alibrojmë shumë qoftë për kostume, qoftë për instrumente, për një melodi të re, po për zërim, për ato, edhe ato ju duken aty në enorme, se kuptojnë realitetin. Çështja tjetër është që edhe ne tani po kemi probleme me ndryrimin e gjeneratave. Tash ju e patë më herët, gati se vetëm asnjë soliste këto, për arsye se ato ishin zona me aranzhmone, mirë po grupin e valltareve, këta tri ton, tash këto e kemi edhe koreografës e zona dhe të ebron, pra në mungon pjesa meshkuve që në marve të dhe kur duhet shkojnë pushim pak edhe pak një debalansa për këtë aspektit gjinor të vetë performimi. Po si që të tjetë, mendoj që këto janë çështje që ansambli jonë po du me rrëmbullaksu për kundër këtë vështirësive edhe sfida që i ka pasë këtë kohë, kemi arrit mu falë vullnetit të këtyre djemve dhe vajzave dhe menaxhmentit me gjithë koreografët e udhëheqjet artistik, që vetëm kur thojmë që do të më bëj gati, ajo shkon brenda orëve. Them, gjallëshmëria është sikur ushtria kur mobilizohet edhe kjo shka bën bisedë deri tash dhe përdel që prapë se prapë përgjithësia për mund privilegjin, po, mas kretën e të lasheve. Këthejm tash edhe ta burrat e mirë, apo edhe gratë e mirë, a ka sponsora privat që janë gatë shumë e një mu bërëm curin? Po, nuk e di ata, apo në dhjenë të ljodur tash, më të tas po flasë veç për mështërsit tash ekonomike dhe financiare të fundit, po, që janë evidente, por edhe ma heret, realisht nga u kam përgjegjë, kështu. Unë e pas saj bisede, kisha pas dëshirë shkojmë një pikë muzikore, e kisha aftu zëtëri Lirë Cakullin që të në arktoj me një kam. Ej, mos më prek, more, o kënet zoti, se të kodhim flok baroti. Shpirti zina vëquë e lugate, shpirti zina vëquë e lugate, lugate qohet bisha plake, po na e mbush shtatin me plage, po na e mbush shtatin me plage. Në redze zandrisët qedi, djajte zidalin nga feri, në ishe më kur të vëdres, mu në zemër në iran Kosovës. Po të rëgohet kjo sërbi, po në ishe më ku djaj të zije, po në ishe më ku djaj të zije. Me na ba o shkume ije, me na ba o shkume ije. Moj Kosovë dha ka e lirise, shpirti e zemra e shqipënise. Moj Kosovë me plisi borat, Dora Dardani mojnë fusha
plumë në bade, kush të përek merë plumë në bade, kur armiku s'jel stuhin, i flamur jenë ku qezije, i flamur jenë ku qezije, kush ma prek toke në të pari, do të ndjek hija e shqiptarit. Kush ma prek në balo gjakun, mu në fytja me milakun, o hej. Zonë dhe zëtri pas Ilirit, unë e kësha pas dëshirë tash prej kryetarit kaloj të drejtori. Të zëtri ashtim sfishta të cilët i kësha dëshiru mirë së ardhën e qefe qefe dhe njëherë, dhe është mjaci që ju kemi. Mirë se gjitha. Nësi është dhe për ne e Fransoni Bajamsuri, falënderit për ftesën, për emisionin qefe qefe, mendoj që edhe Fransoni Bajamsuri është një loj qefi që po funksionon që 57 vite. Është një asi që ju kemi arsim, po tash puna drejtojt, për kryetarin bom bised e pom cilat jenë obligimet dhe përgjithsit. A në kështë regu si drejtori ansamblit, cilat jenë përgjithsit tuja në ansambl? Po, përgjithsit e drejtorit në ansambl realisht jenë shumë mëja se qërë dihet kryetari pak është në mbykqërës edhe drejtori si drejtori ka gjitha obligimet, financat edhe organizimet. Planifikimet për shembull të koncerteve, a i bënin një vit paraprakisht apo gjatë vitit? Po, i bëjna për vitin paraprak, gjithmonë i bëjna planifikimet, po shpeshherë mund më na ndodhe me na dështue, bile pandemia pak na ka pengue që do festivalin kena mujtë me marrë pjesë, po do kena marrë pjesë në njërë virtuale, kështu që ansambli që tash është gjendjet mirë, është të jetës mirë, shpresoj që edhe në tarënën dhe të jetë përmëndje. Arsim, soj për këtë aspektet organizativ, po në aspektin artistik, a je i kyqën edhe të për shemë më dhe hecin, më ullë bashkë, me bisedu për repertoar, me bisedu për valet, për gjanat e ndryshme që i përkasin edhe anës artistike? Po, ansambli realisht funksionan të bashkëpunurë gjithë, me udhëhecin artistik, koreografin, kryetarin, menagjerin, udhëhecin orkestres, gjithë koordinohemi dhe për me pas një program cilësor. Arsim, për shembull, po duhet të pyt, se i pam vajza duke kërcy shumë bukur, edhe ishte mungesa djemve. Thanë që janë në pushim, apo? Mi po, qysh funksionën të ju kjo seksion i valëve, se ndoshtë edhe Suzana ka mësime nga të regu, po si nivel në drejtojt. A bëni në do një audicion, apo e shpalni, apo në bas të shëqnive, të fmive që jenë në përshkolla, thyrë diku shoqën, thyrë diku shokën? Po, realisht nga bëjnë audicionin. Audicion. Po, tash interesi i fmive, ndoshta nuk është edhe bash aq i knaqëm, sa ka nevoj edhe një ansambli, që është ansambli Bajramcuri. Realisht të ansambli, varian edhe numri, ka njerë mujnë me konë 60 antarë, 70, ka njerë bëmë 100. Është, kjo pak është e ndishme për një ansambl, po jovesh të ansambli Bajramcuri, po të gjithë të ansamblet, është pak problem me qenë se normal shkollimet, si t'i bojmë tashkohen, punësohen, angazhimet, ansambli është kejnë baza vullnetare, nuk paguhet askosh, kështu që është pak e vështirë në këtë aspekt. është dishka interesant të kryetarë, për shemëll nuk di njeri kënë duhet me angazhu që nështë në një të ardhme kishë mujtë me qenë edhe si kusht për shkollat fillore, në këtë rast nështë Ministrija Arsimit kishë mujtë me bëhë dishka. Une, kur kam qenë në zanë si shkollës fillore, se cila shkollë fillore Gjakovës e ka pasë seksionin e valëve, seksionin e këngëtarëve. Unë jëmë konë prezent atë, edhe di që se cila shkollë ka qenë aktive me valë tradicionale, me këngë popullore, nështë edhe që ajo konë arsuja pëse edhe në mande e kena dasht. A thu, kishë mujtë më konë kjo në ide që me kurzu shkollën që nëse dënë me funksionu, duesh me pasë edhe ansamblin e valëve. Unë e mendoj që realisht ka ndryshu konat shumë, po përgjithsi shumë e madhe kjo duhet me qenë edhe për komunat.
shumica komunave dhe kanë bërë ansambël të qytetit që paguhen. Kështu që realisht edhe komuna e Prishtinës do të më bënë ansambël i cili e ka domthon grupe të dhëse me pagesë, atëherë është interesi edhe më i madh dhe njerëzit që punojnë si në ansambël shtetëror Shota. Ne si ansambël, jo vetëm ansambli Banancuri, po për krahen komunale dhe shtetërore kemi shumë të vogël. Edhe nuk mundam ia arrit, na realisht me shkuën në për festivale, që tash e kemi në ftesë me shkuën në Samsun, në Turqi. Turqi. Është kosta e madhe. Veç transporti është. Veç transporti, llogaritë minimumi duhet të qenë 30 deri 35 anëtar. Me shkuën nëse shkojnë atë direkt Istanbul, Samsun me dy aeroplanat që se ndrohen. Është kosta shumë e madhe. Kështu që na duhet, po na duhet me bëni zgjidhje për Istanbul dhe me shku deri në Samsun për shkak veç fëmijëve. Jan kosta që realisht ansamblet amatorë është problem me ja dalë. Unë kisha pas dëshirë mas jam të arsimi aty afër kemi edhe e prekëm pak edhe punën e valleve e mos iki prej muhabetit. Zënia Suzana Drenica sonte kemi prezente. Edhe kisha falendëruar që ka gjetë kohë dhe ka ardhur. Duke dëshu, fillimisht mirë së ardhje, po du me u kyç me njerë të ajo pjesa e valëve, sa është të vështirë sët, me i afru fmit apo gjeneratat e reja për me lujt valën tradicionale. Paj, s'po di që ka të thëmë, nuk është edhe aq e vështirë, mirë po gjeneratat ndryshonë. E vërtet. Fakt është ajo brez pas brezi, disa gjeneratave që studiojnë, punsojnë, kalojnë në prancën. E pikrisht e di, prej ansamblit Baramcuri, kemë valtar që i kanë qenë Baramcur tash janë valtar profesional. Edhe me do mos këta çuditëm pse gjeneratat ndryshojnë shumë. Tash është kjo gjenerata ma e ri, mirë po shpresoj e shumë, besoj që ma na mujit veç. Zënja Suzan, në aspektin e koreografisë, sa valle i keni në portar të juin? Janë dikun 7 që janë punume nga onë. E në përgjësi, ansambli sa i numëran? I numëran dikun rreth 14, mirë po ato kanë qenë inskenime, edhe të marru na direkt për ansambli Shota që unë vetë punaj dhe i kam huazu, mës të tëmë. 14 valë, dhe më thonë 7 ju e personat. Mirë po 7 i kam punu e kove të fundit, 3 vitet e fundit i kam punu. E këto puna e veshjeve se dhe veshjet jënë bukurumet. Puna e kostumeve më varë tash prej regionit. Ato në shpenzime, po dhe mos do të kostumi. Nëse do me lidi valet në regionit caktun. Një malsim me zhvillu në koreografia të re pa tjetër që do të kostumi. A është vështirë me gjithë kostumet se tash të kanë fillu me modernizu edhe rruba qepsa? Kanë fillu e mirë po me disa detale, tu ja u spjegu edhe do të aty prezent me kanë. Onë, për me ja spjegu qësh duhet kostumi, sepse originali nuk gjindet ma, përveç në malsi. Zhgunë nuk ka më zhgunë, a? Bo, nuk, shumë rralë, shumë rralë. Shumë rralë, mirë po në koreografi është mjaftë e fështirë, 30 valtarë, me një frymë, me një dorë, me një lëvizje. Është shumë fështirë, po edukët profesion dhe ja dalë. Dhe na, kur ushtreshim, busqesh janë ftyrë o kone obligushme për se cilin valtar, dashtë e nuk dashtë me kesh. Dashtë e në, është skena, skena është e shajtë. Publiku nuk e vrejnë, qka kiti vrejnë. Për shemëll, sa herë njaftë, apo mujtë keni ushtrime me... Unë kom tri herë njaftë. Tri herë njaftë. Tri herë njaftë, dy orë. Lokacionin, a ki vështirë me e siguru? Lokacionin dhe të mirët drejtorit. Drejtorit, dhe më thonë, a është vështirë? Për momentin e kemë. Ajo është shumë kërë më rëndësi. Shumë kërë rëndësi kërë ki lokacionin se... Se kina pas pak vështirësi për lokal, po tash e kemë. Nërë është stabil, shpresojmë që Komunë e Prishtinës tash dhe duhet me ndërmarë se asë shpit kulturës nuk kemi në Komunë e Prishtinës. Visa të realizoj pak performansën e të zonë Suzana, është diplomuar, është koreografe dhe onë me certifikuarat, plus se në ansambli kemë profesionistat, instrumentistat që kanë e studion e vetë, drejtoni Mahometi dhe solistat që performojnë e solistet,
edhe kjo i jep ansamblit një shtu një frymë edhe shpirt. Një frymë edhe normal vesh momenti i tubimit edhe këta janë kështu çdo herë në rrjedhë. E kjo po do me apostrofue performancën profesionale të ansamblit që do të jemi kështu vlerësuar disa herë nëpër koncerte si ansambli jashtëzakonisht profesionist, por edhe me cilësi normal edhe koreografi, valla, ato çfarë përmendë që janë autoktone të edhe të si autorës, por njëkohësisht edhe bartin edhe ansambli vetë. Se lavdohet. Marsoj ndërhyret kryetorit nuk na mbetet kur gjë tjetër vetëm e ftuar në Avni Selmanin në skenë dhe me Akris Kongës. Djelin krat Shqiponjës gjithat rojet Gjithat rojet e nan lokës vukufit Vukufit me kur në letër Bi këto toka Shqipniz vjetër Bash me dardanin Gjith lugina e qamëria Janë trojët e mija O i lirit e malësit Bash me dardanin Gjith lugina e qamëria Janë trojët e mija Tremi vjeti kem lanë gjak, kemi rak Kemi raje vingrit prap, për këta gur Për këta gur që i gvendi kohak, amanet na i lashi bonja Bash me dardanin Gjith lugina e qamëria Janë trojët e mija O i lirit e malësit Bash me dardanin Gjith lugina e qamëria Janë trojët e mija Gjith lugina e qamëria Janë trojët e mija Ansambli Bajram Curri në përbërën e saj apo në përbërën e ti në vitet 80 ka pas dhe seksionin dramatik ku sonte përmenda që prezente kemi zonjën Drenushe Haklaj e cila ka qenë udhëheca ati seksioni në ato vite dhe për pës një mirë së ardhje, që përdu mja uru zënjës Drenush, më të vërtet më ka bo qefi që ju kemi, për një arsuit vetme se kemi mundësime dhe gjunje përvoj para 40 viteve, si ka qenë shëqëria kulturo-artistike në atë ku Bajram Curri, si ka funksionu, duke ditë që dhe seksioni dramatik është një vlerë e shtume, sigurisht. Mirë mrama, zënja Drenush. Mirë mrama, gjithashtu dhe ju. Mirë së erdhe. Mirë së ju gjenjë. A na thu, me fjallët e juja, ka lindi dashnia për skenën për artin dramatik? Qyshë e gjimnaziste, jemi përgadit për këtë profesion. Mirë po për fatë keqë ku jem arë në Prishtin, nuk o hapa këtërimi. I kuptoni rëthanat asë i kohë, për shakë se Shqiptar ka aktuar shumë të fort dhe ka pas. Aty jo ka qëndru pëngesa, e nëm ka dytyrua të studiojmë dishka tjetërë. Unë e kam studiu ekonomikun, mirë po fillimisht stacioni ime i parë në Prishtin ka qenë teatri të rive. Mandej,
kom kontribu edhe në Bajram Cor. Si artë puna më u bo udhëhecë në Bajram Cor? A ishte njerëzit e Bajram Corit, shoqërisë kanë pa, apo kjo apliku, apo kjo arme jo. Projekta? Kam luajtur në dramën Migjenin, teatrin e Trive, një rol shumë të shkurt, po shumë dominant ka qenë. Edhe aty e kom përfitu simpatinë e gjithë shoqënive të Prishtinës. Kur më rrive në Bajram Cor? Po. A të kujtohet cila ka qenë detyra juaj e parë që t'u ka dhënë që je ardhur në seksion dramatik, që të dush me e bo? Po, detyra ime e parë ka qenë që une mrena në skenë t'i bëj shikusit që të qajnë, për ndryshe, në kofë se si ki bo me qajtë, nuk e kemë rri kulminacionin e dramës. Për arsye se në atë kohë nuk ka qenë letë, kemë pas kritikë të fortë, profesionista, në publikës. Dokrit Nestrit kanë në gazetat artikujt edhe më të vërtet o dalë vlera personit që ka lujt apo që o konë pjesmarësi asaj drame. A ke qenë ma tepër koncentrone, do më thonë, në monologje apo në lojna skenike? Me thonë drejte, në që shtojshin atë kone, jam një ndër aktoret që kom lujtë role mas shumë të natë periudhë. Kemi lujtë në dramë, kemi lujtë në komedi, kemi lujtë në skeqe. Po, me thonë, ka qenë shumë i fortë si grupë dramatikë. Unë sot e vinit copës dhe nga ata, pa unë e jëmë konë vetë 30 aty, edhe se cili ka qenë më i mirë se tjetëri. A të kujtojt në emën, për shembol? Doj kemi dhe vdeku, dëshmori kemë, por për shembol e Deli Pjetrën, unë jëmë nona Deli Pjetrës, ajo është i vdekun, që me thonë drejten ka shkëllqy. E kështu kolegë tjerë, për shembol, që keni pos? Po, që shjotoni kujtoj. Bajam Hoxhën, Delipjeve, kemi pasë Hondi Jahen, Shefqet Gjocin. Më tregun që e ke një monolog përgatitën, a kështë mujtë me nga bo për ne këtu që jemi edhe për shiku që për nga ndjekin? Po, pa problem heqin. A titullot në ishysh monologu apo? Oshtë një pjesë dramës 7 shaljont. 7 shaljont. Po, edhe munda një pjesë të asaj drame më lujtë. Me të vërtet atërë kam rri kulminacionin dhe kam majtë shëshnin kulturo-artistike, grupi dramatik më të madhe në adin, kanë qenë tonë se cili ka qenë maj mirë se tjetëri. Jo vetëm student, po edhe aktor të mirë, kanë qenë edhe njerës komtarë. Komtarë. Po, gjitha vlerët i kanë pasë. Ka pasë dashni e vërtet. Nuk ka egzistu gjendja materiale, po ka konë vullneti shumë i mirë. Shëshniat kanë majtë gjallë. Beso, jemi konë shumë të fortë, shumë, shumë. Tash nuk qashtë të fort nuk kom pa. Tash jena ma vetë joka. Se di. Që kam kalon për shtypjën, a vizitum edhe bo më marrë e të vori i Aliukës. Po, në do të cekur se Aliuka është, ka qenë edhe i pari që ka botu në gjithë rojë shqiptare, do në emblemën e UQK-së dhe ka shupë UQK-në, do në kohën. Edhe aty u takum edhe me Drenoshën edhe me një grupë special hezve të Bajram Corit, që kam nga përshtypje grupi dramatik që e kemi ditë një, nërtit e mini edhe arsime dhe tjetë një shkumështu me mision të saktum me mbledhë sem dokumentacion, se kem njësë punë për monografinë e Bajram Corit, edhe shpesojmë që bile brenda, po thomë, këti bunë 60 do t'je me monografinë, ndoshtë edhe ma herët, edhe më kalonë shumë për shtypje një me fotografi, me shpallje, me emra, me krejt, që i posedon të zonja Drenusha dhe kjo do të tjetë pjesë e monografisë që le të njërësim i Bajram Corit edhe kjo do tjetë shpejt i ndurët edhe të lexuesve. Pse jo? Pra për të ditë për historikun gjithështë Bajram Corit. Pse jo? Kisha pas dëshirë që taftoj zonjen Drenushe me atë pjesën e monologut që tha që vjen nga ajë tregimi i 7 shaljanëve, po të njëjtën kohë, mas monologut, unë e kësha pas dëshirë që të shkuaj me një duet me zëtëri Avdyl Babatincën dhe Rahman Hasanin, me cilët dhe të këndojnë kongën e 7 shaljanëve në folklorë. Po ju, o rezët e djelit që shkërkon iman e këtë shtepi, tu është varë e nuk ka vendë ma për dritë. Unë e bia e shpendë marashujkes
pas kem lindur djalë për kori. Jo, jo, nuk mundet me qenë. E po mirë po këllojnë mare panja e dy jaslo. Deli, deli biro, qovë deli loke me relahuten, qove hiq janan lokes futen, qove me rekangen e trimnis, këndoj u burrave të malsis, që si trima në mejdan, edhan jetën për vatan. Janë bledhe shok të birë me të ndëgjue, janë bledhe vashat me të kundrue, këndoh deli si këndove spari, këndoj u trimave të shqiptaris, këndoj u burrave të malsis. Ah, lok, jo birë i nanës. Shoj ti kanë dhane besën.
Zona dhe zotri pas kongës 7 Shalion, unë kisha pas dëshirë të filloj bisedën me udhëhecin artistik të ansamblit Barmcuri, zotria Vdyl Babatincën, ti dëshiroj mirë së ardhje dhe mirë së erdhën në qefe qefe kjo dynja. Mirë së gjetëm, respekt, falënderit. Vdyl, kisha pas dëshirë më pyet për pas kongës sigurisht që kënduat shumë bukur, po e keni rol në Barmcur dhe ajo është udhëhec artistik. Sigurisht që nuk është punë e vogël, bile unë e kisha shumë të më thonë që një ndër punë kryesore është me qenë udhëhec artistik i një orkestre mrekullueshme dhe të këngëtarëve që defilojnë në ansambël. Si Avdyl, a kisha shumë të më na tregu sa është e mundëshme kjo punë? Është një, tash po them privilegj, po e mundëshme është të sepse kini një përgjegjësi të madhe rreth programit. Edhe kien një ndjenjë që mund do që e lëndon në një instrument, instrumentist, ndaj këngëtarës, se në kemi shumë herë kemi ku të kufizu me të programit. E vërtet. Edhe je detyru me thonë të i kësaj rrallës mund është me dalë në program. E vërtet. Unë e ndina shumë kesë nëse dikuj je detyru, pa marësin nga ja. Po e zojmë reportarën. Shtë që mund duke që është një punë ma e vështira se kje të bësh me ndjenjat Emocionalit programit edhe është shumë ndihshme, shumë ndihshme. Avdyl, në repertoar, shka dominon ma shumë të ju? Cila kong ma tepër? Po, gjitha zhonret, thuj se folklorike edhe populore. Patriotikja? Edhe po, sidomos patriotike, se di ne jemi rritë, unë shemëll edhe Emini, kjo aktoria këtë, jemi rritë në kohë që na ka imponu gjithere konga patriotike. E vërtet. Edhe në qatë vazhdimësi jemi edhe tash, po kemi edhe kongë lirike, kështu që është vlerë e këti programe që kove të fundit të kemi shumë kongë tona që janë. Po. Me tekste, me këndem, me orkestrime, sa që vlenë përmendët orkestën, thuj se kemi krejtë profesionale, jenë gjithë merën me orkestrime të kongëve dhe këngëtarve se gjithë Kosovës, kështë që ne kemi një punë shumë të letë, se kemi përkrajën e profesionalistave që jenë këtu prezent. E sa është e vështirë? Avdyr, sa është e vështirë krejta profesionalista mi bo bashkë, se dhe kjo është vështirë? Nuk është e vështirë, se me të vërtetë, kur të kesh punë me profesionalista, është e letë. Unë të regova, është me eronë, është që rrëth programit mu përcaktu e shka. Neve, me një orkestrë që kemi t'ilë, dy ushtrimes në duhet ma shumë. Nuk e pata fjallën për me punu, se sigurisht që po, po për me një lirë. Se ta janë gjithën redat punës janë. Gjithër janë aktiv, edhe ja shësnis, edhe kur kemi nevoj për ansamur, shte që... Po krejt që ki mua betë që te ka thu, për mua shumë vështirë mi bo bashkë këta, kur jënë edhe aktiva, kur jënë edhe profesionista. Në shpi jemi, thuj, sepse jënë 20 vite, kokë, ollë dhe 30 vite që jemi bashkë. Kështë që se cilit ja dim halët, se cilit ja dim amundësit, edhe shumë herë ka amundësi që unës jënë, pës do thëtë mund në alë programi e mësë me vazhdu puna. Kështë që se cilit ka atë mundësin edhe të udhëhecit artistik, edhe të udhëhecit të orkestës, se cilit për këtynës që jënë, thuë se kanë atë mundësi me kry atë punë, kështë që i respektojmë gjithë, edhe është edhe në knasi kër e keni kryetarë, se nërë dinin në organizatorë e mine që është i pandarshëm që unë është shpesh herë që ditë me vullnetin që ka e që s'ka përkrajën nga s'ko është besh nga përkrajën e ka tonën gjithere, për nga institucionet s'ka kur farë përkrajën e përgëzaj e mine për punën që e banë, për drejtorin, ta ne kemi një profesionaliste edhe këtu së zonën për valet që s'kemi problem asë njëherë, unë kurse kam ato që e ka caktu një valë një koreografi sezonës që zdo të ketë sukses. Thuj se me koreografi sezonës e me orkestrim me dritonit edhe të Muhammetit, se erë kem dojnë festival, kem marrë vend parë me valë. Tanë edhe me këngëtarë, thuj se është e pa mëshme, edhe si shështë një jetonë që jemi, pa marrë një vend parë, dy, tretën, pas përblyen nga juria profesionale, është e pa mëshme. Kështë që na jemi në kuptimin e fjallës, jemi amatera, kuptimin e qëka e zhvillojmë jemi, thuj, se në profesion. Edhe pëse s'kemi kohë, edhe sene, po
Mu vjekues disa që qunë e estrad që nuk, asë një nuk është këtu maj dëpse se sa ata që qunë jem në estrad. Shtë që mundohme me gjitha me përcil një traditonën që është shumë e vleshme, që ja vlenë të përcilin brez pas breze, mburëmi me gjitha këtu që i zhvillujmë këtë aktivitet me Bajram Çuhrin. Abdyl, kur keni koncert, sa ju merë kohë para përgatitja për një koncert Bajram Çuhrin? Më të rëgohë që na veç e kemi problemin që ka mu përcaktuhe, dheri sa të përcaktuhemi, edhe për 2-3 metri na jena okej në regullë. Abdyl, une ju pashën duet, po solo shak i përgatit për sot? Qëtëherë kam djenjen që jam rritë në atë frymën që e dua këtë Kosovë, e dua këtë vend. E sot që jemi të lirë edhe që e bëjmë këtë aktivitet, ndihemi krenarë që e kemi Adem Jasharën që ka sakrifikuar shumë për këtë vend. Kështu që është e pamundshme që mos t'i këndohet një komandant i legjendar si Adem Jasharët, kështu që kam zgjedhur atë këngë. Me Duart Rokitët tona, unë e kapaj të shëndërojmë. Jam shqiptar, unë troje shqiptare, në prekaz, o e kam konakun për Kosovë, o e derdim gjakun. Kam hakra, o në tok drenicës, djesht tenar, ta polshojnë pisikam, mirë se të gjejmë, komandanti yn për Kosovë, o të vdesim të ta. Shikues të nderuar, prezente kemi edhe menaxherin e ansamblit Bajram Çuhri, zotëri Emin Sahitin prezent. Kisha dëshiruar mirëseardhje, po para se t'ja fjalën, kisha pas dëshirë t'ju tregoj që njëri nga anëtarët më besnik të ansamblit Bajram Çuhri është zotëri Emin, sepse është që 40 vite në këtë ansambl. Mirëmbrëma zotëri Emin, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, faleminderit. Faleminderit për çështën.
Zotri Emin e kishe përgjegjësinë si menaxher i ansamblit. Po. Unë e pyta edhe kryetarin dhe drejtorin, duhet më pyet edhe juve, roli juaj në ansambl si menaxher? Roli im si menaxher organizativ i ansamblit është, po do të them, për unë më shumë të kujdesna për garderobën, rujtjen dhe mbarvotjen e garderobës të ansamblit, për sigurimin e transportit në për festivalin ndryshme, edhe dhe sigurimi i objektit ku hapsirës ku ushtrujmë. Na kena Milotin që shtu. Qyshe pas ka ansambli Bram Curri, na në qefe qefe kena Milotin. Vëlla dhe tila të që të lisë dhëtë më shmija morë. Zëtëre menë që 40 vite. Po. Shka na kështë sjellë? Po, këtë veton vetë të thamë jubilar për muë, se në dikon vjeshtën e vitit 1982, këmë posë knatësin edhe këmë posë prioritet, po dhe më thëmë që të regjistruemi në ansamblin Shëshni Këtë Artistike Bajram Sullit Prishtinës në atë ku, edhe si instrumentalist, si defest i më komë, edhe po atëherë o komë e rjedha edhe qëndrushmëria e Shëshrive Këtë Artistike, organizimi të një o komë pak ma ndryshë se tash pas luftës. Se atërë kemi posë koncertë ndryshme. Tash s'ko. Ato koncertë mungujnë. Tash jenë dhe festivali, edhe në festivali është numëri kufizumë. A kështu kërinë shku për porën, a kërinë shku në për koncerte, e ka posë Bajram Curri, për shumë, në në Gjakovë, ka ndodhë që i këna dhonë dërë në ditë. Në palesën sportive të Gjakovës, në pej, i këna koordinu me qytetin e vogël, Rahovecin me Gjakovë. Piurës 5 kemi mojtë në Ravec, piurës 8. Edhe organizimi shëqërisë atër ka posë punë matë mëloja, po edhe funksionimi shëqërisë o punë maj mirë. Se e ke posë programin 2-ur, 2-ur e gjysë, e ke posë tonën gjithë. Ta është në për festivalë, e është programi i cungunë. Unë e lidhna me udhëhecin artistikë, si e tha, kanë herë, shpesherë në vjerostës që duhet me thonë, dikuj që ti së në kënën, se e ki 15 minuta program. E 15 minuta, 8 minuta ti merë një volle, edhe 2 kongë shumë, 4 minuta, 6 minuta. Nuk mund është me nuk mund është me dhonat kapacitetin ti që ka ke ushtru. Shumë vërtet. Ti që ka ke ushtru. Kove të fundit, për shemëll, ku kanë qenë ato aktivitetet ma të vëndshme që të Bajram Currit, për shemëll? Ku e një shfaqë? Në atash jena kun në festivalin Gjuna, jena kun. Edhe aty jena shpërbly. Jena konë në festival Trahovecit, Ona Drini i hënë, edhe në për shumë koncerte tjere, në festivalit tjere, po du me thomë, edhe kena ftesë se përmeni edhe drejturi më harët tash edhe për jashtë, po të akshybit që shpërdit. Emin, kur ti me nënë që 40 vite që e, kur keni pas atë kulminacionin e juj si Bajram Curri? Kulminacionin si Bajram Curri në kena pas se prej vitit 1984 deri 90-ën. A kulminacionin më të modhën e këna posë 1987-ën. Se atëherë me UNICEF-in i këna dhonë 72 koncerte mërana Kosovës, në Macedoni edhe në Prishtinë, Bujanës, Medveqë. Emrat e asaj kohë, për shemëll, kush kanë qenë këngëtarët apo? Po. Në grupin folklorik, u konë Najma Bozi, Nëgjmedin Sylla, u konë Fatime Lukaj, u konë Sadbere Zhushi, u konë Luljeta Krasnici, Gjevzet Kamberi, e shumë e shumë artistët të tje. Se une për shemblë, ma ato një ujtë e mija që i kam, të ne për Gjakovës ka qeni ndjeri Sad Bicurri për shemblë pjesë. Po, e Sad Bicurri është në kënë, u konë Sadat Kuqi viteve, këte në viteve 70-a. Riza Bityqi është Ismet Bugujevci ndjeri. Ismet Bugujevci të e në formus. Apo këpëta? E vërtet. Është dhe Sadat Kuqi, është dhe Zënel Tufa, Rasim Thoqi Cima, Leci, Ibrahim Karkuva. Bilum flitet thuhet që në atë ku e kam posë edhe grupin e ortit figurativ, 70-të. Tëni, jënë ndru gjeneratët. Sigurisht. Alëso, Shëshnia Këtë Artistike Bajram Currit Prishtinës i ka përmbledhë të gjitha rajunët. Pse?
të gjithë janor këtu me studiu, kena pos nga Macedonia, kena pos nga Preshejva Bojanusi, kena pos nga Shqiptorët e Molit Zi, gjitha trujet, edhe këtu në Kosovë, ata kanë defilu të na, si kanë kry studimet, u këtu ajtë jetën Gjakovu punësuës, ajtë Pejus, ajtë në Shkopë, këta dione, e po du me thonë, qështë, edhe tani, po janor gjithë mund në rruet gjenerot. Sigur, sigur. Unë e kësha pas dëshirë tani mas bisedes me Eminin të ndëgjojmë një kongë nga Selim Lumnica, një këngëtar shumë i mirë, dhe pas taj të kthehemi prapë në bisedë. Zonja dhe zëtri, në ansamblin Bajram Curri për për seksionit valëve është edhe i grupi kanktarve të cilët defiluan sonte, po si përfaqësus të kanktarve sonte, ansambli ka përgjithë zëtri Ahmet Selmanin që të fletë për kongën dhe për mënyrën e seleksionimit të këngve kur marrin pjesën për festivale, por paraprakisht, para se ta prezentoj, zëtri Ahmetin dua të them që është baba i një kënktari shumë të mirë, që për gjeneratët e reja është hit këngëtar, Lorik Selmanin, të cilën e përshëndes në emën të qefe qefe, a njëherit edhe Ahmetit i dëshoj mirësardin e qefe qefe kjo dynja. Falinderit, mirësë ju gjetëm. Sa është vështirë me qenë këngëtar në Bajram Curri? Pa, nuk është vështirë me konë këngëtar i ansamblit Bajram Curri, pasi që e kemi stafin e mirë, e kemi orkestrën e mirë, jemi letë që mirë me vesh në mes veti. Komunikimin e keni armët fort. Po, po, shumë, shumë pa. Shumë mirë. E në repertoar, Ahmet, a egziston për shemëll mundësia që ka njëherë mes mu përshtatë me udhëhecin artistik, me thonë Ahmeti, udhëhecit, Avdylit, valla, Avdyli, unë e kësha knu që të kam. Po, para prakisht na për do një emision apo program apo festival që kemi, ne ulmi, si e përmeni Avdyli maheret, edhe bojmë programin edhe i caktojmë pikat e ati programet, kështë që nuk kemë në i telashe, shemull, se
në për festivalin ndryshme kemi edhe kohën e kufizuar siç e thanë edhe më herët. E vërtet. Pra kështu që ai këngëtar i cili e ka një pikë më të përgatitur edhe që e din atë që mundet me dal më suksesshëm e çesëm program edhe nuk kem në ngale në problem. A më ta bëni kërkesën? Vetëm urna. Se di që ti ke më këndu sonte, po aty ku je, a kështë mujt një strofë nga i këngës që ty të pëlqenë mas shumë të ime në thonë? Një këngë? Më shtinë si kletë, anë. Se për më këndu ti nuk e ki të lashe, po për pa orkestra aty ku është. Me në thonë një strofë për qefin, qefe, qefe. Po. Hajde. Unë du me thonë një strofë djele hanë shëndrit këtë dhej. Hajde. Djele hanë shëndrit këtë dhe, ona në Kosovën o ku kam le, ku e rritas pari shtatin në këto të roje, derdha gjakun pina ujt, e kësaj toke bash me lotet nanës loke. Unë e mos me lone pushua metin, kësha pas dëshirë taftoj dhe në këndoj edhe një këngë që ka përgatit për qefe, qefe këtë dynja. Jo dy fjallë po flas me ohore. Shumë në djele hon, një ato fjall ti me mi thonë. Ndorë flamurin, ndorë flamurin, e tjetërën humutën. Lala huta këtë porosi, huten ndorë flamurin, te bashkohmi me një Shqipëni. Pasi që e kemi edhe ne kohë në kufizune, që është thanë edhe menagjeri ku shkojnë koncerte që dutë, sigurisht që normal me ndëgju këngë bukra nga ansambli, sigurisht që nuk mjaftojnë do shtatë dhe dy ditë, po është që ashtu puna minutajës. Po në prasë se dëvi dhejtë e përfundimi, misioni Shapaz dhe Shqirë që kryetarin të pësë rrëth planeve të ansamblit për të ardhmen? Po kem disa plane ambicioze, në rrëndë parë që ansamblit të rritët dhe të vazhdoj traditën e vetë të plavdishme. Qërtja tje e parë është që monografin të përfundojmë
në sozat mundësive tona, do anë kemë edhe financat, e kemë edhe autorin, edhe kemë tashjeni në fazën e mbledhjes materialeve. E dyta është, ne kemi aplikuar për satën herë, po në kanë injoruën të kalurën të kjo qeverisja komunale në dy mandate, për ansambël të kryes qytetit, edhe pse ne kemë kështu nëm, kështu në barë komtar, por të jemë ansambël i kryes qytetit Prishtinës, që besoj do të realizohet kjo, edhe kemë apliku edhe për trashgimin pra kulturore. Ne kryojmë donë këngë, kryojmë kemë koreografën, kryojmë valle, kryojmë pra edhe kryimet artistike që kanë bo më herët ansambli, ato do të shpërblenë për trashgimin shpirtërore edhe kulturore folklorike të ansamblit, që një form e jep identitetin e vetë ansambli. Për këtë arsye, jo vetëm këto, po edhe shumë qka shpesojmë do t'i reagojmë edhe në aspektin e vendosit, pra që të bëjmë statusin me se ansambli i kryeqytetit, atër do t'kemi edhe vend, edhe ambiente, edhe t'i këthemi edhe asoj që ka zonja Drenushta ma heret, edhe qështjes e dramës, edhe aktivitetive tjera, edhe audicioneve që po na mungojnë, apo edhe idejës tonë edhe në përshkollat kërkojmë kështu mbështetje. Kështu që kemë plana ambicioze për në të ardhmen, por përgjithsisht jenë përqëndruar me projekte të caktuara, tash besoj brenda 2-3 vite do të realizojmë këtë këto, edhe do të dalim një ansambl kështu. Me një përvjetor 60 vite. Jo si ku shota, por shota i merkodat nga ne, e ne do të jemë për ansambl amatore me do të vazhdojmë namin e atyre këtë artistë dhe kryuësve që një formë ansambli Bramçuri e kanë ngrinë në këtë pjedestal. Ne si qefe ju dëshirojmë veç sukses në të ardhmen edhe punë të mbarë. Faleminderit shumë. Veti e meri i natin, kur
si Lot e gjak në ty janë shkri Sa shumë njerëz me mal kanë vdek Edhe sytë qeri u kanë met Sa shumë trima kanë luftu Për këdit që jenë tu i knu Si Shqiponi kanë fluturu Ty Kosovë në kont kanë qu Për me dit krejt bota e mbar Ose në Kosovë pas ka Shqiptar Lot me gzime, lot tu i der Me flamur sot kemi pështjel Si kur nuset kemi ba Na me Shqipnia don me t'pam Don me t'pa për ajre me t'pam Edhe dorën me t'avan Me u babashk si kur ma par O për hajrë qovë dhe ty mojnan Kur të vjene dhe kjo dit Ti te varri du me mard Me më dal njer për bal Për mi dhe që më kanë zan Me mam nuk isin e bard E një got për kjo traki Që kur mboj nuk e kam shti Me ma derd mi dhe të zi Me festu bashk me ty O për Kosovë e për Shqipni Zona dhe zëtri, fillimisht kësha pas dëshirë të i falendoj të gjithë pjesëmarrësit sonte që kanë ardhë nga ansambli kulturo-artistik Bajram Curri duke u nisë nga aspekti menaxhuese dhe solistët dhe valltarët që na sjellën atmosferën e qefe-qefe kjo dynja. Një herë, si qefe-qefe kjo dynja, kisha pas dëshirë t'ju falenderoj nga zemra të gjithë ju, edhe që na keni shkruar, edhe që po vazhdoni të shkruani, po edhe që po na përcjellni për çdo javë. Ju falenderoj shumë që na keni leju të jemi pjesë e familjeve tuaja për çdo të diele në Radio Televizionin 21. Ne me këtë emision të 40 kemi të bojmë të ashtime një pushim veror, sigur se gjithë shoqënia jonë, kisha pas dëshirë që t'ju uroj pushimet kandshme për kudo që keni vendosë, edhe pse nafta ashtrajt, jeta ashtrajt, sigurisht që do të gjinden mjetët për më shku më u knaqë, ku shiko ato ahengjet e programune, apo të planifikune me familjarë, me njerëzit që të na vinë nga diaspora të cilët i mirë presim, unë kisha pas dëshirë që në emën të qefe-qefe kjo dynja, në emën të drejtoreshës, Zonis Afërdita Saraqini Kelmendi, në emën të ideatorës Gjeraldina Vullës dhe të krejt stafit pa numër që kemi në televizionin 21, t'ju uroj një verë të këndshme me shumë shëndet, me shumë buzëqeshje në fytyrat e juaja, edhe mos harroni se për çdo të hunën Gjakovë ka më qenë dita pazarit deri në shtator. Ju faleminderit. Do të vdes, të vdes
jetës për ty. Do të vdes për ty.